Kjo javë ka shënuar edhe filimin e largimit e emigrantëve nga Venlindja drejt shteteve ku jetojnë dhe punojnë. Tani, tragetet që vinë plot nga Italia nuk largohen më bosh. Për kundrazi, gjatë dy ditve të fundit, të njësur nga bari dhe ankona në portin e dursit kanë bëritur nën tragete të cilat kanë siel më shumë se 6.600 uftar dhe afro 1.500 automjete. Por në ndryshim nga jo që ndodhë dhe gjatë javëve të parë të gushtit, në këto dy dit, portin e dursit e kanë lën 8 tragete të cilët kanë dërguar në Italia fro 6.500 ullëtarë, duke parë numërën e ullëtarëve që kanë hyrë dhe dalë për mes portit të dursit, të dhenat autoritetit portual të, të regojnë për rënjë të ullëtarëve në hyrje dhe për rritje të vazhdueshme të atyre që largohen. Nisër nga prenotimet e biletave pranë në agjensive detare, të cilat kanë darë këtë informacion me operatorët e tjerë portual, dhej në fund të muajt gusht, pritë të largohen të gjithë ullëtarët që më në filim të muajtë. Filimi muajt orë, i muajt shtator duhet i gjej emigrantët pranë vendeve të tyre të punës, pasi kjo shënon edhe fundin e pushimeve.